Hajde gat. Për shosë Sinani një fitore e thellë për balë një kundërshtari direkt, do shta për kreun. Një fitore e bukur me një kundërshtari mja fort, që letë me shumë të hujë në mërëna një mëllën që është parë. Ndje mëllën maksimumin, jam shumë i knaqë, edhe për rezultatit, në është nuk e pri që i rezultatit, thamë drejten, por jam shumë i knaqën. Kena fitu ku në një ekipit fort. Përse më poshtet një rival direkt, besoj ju knaqi, përveç fitores të edhe ju knaqi edhe që më poshtet një rival direkt. Po tjetër që më knaqë, fitore me çdo skuadër, por Bylisi në këtë grupin tonë që jena besoj që është një nër 2-3 skuadrat kërësore të grupit, është shumë skuadrë e fort, këtë të thëmë me bindje, por të vazhdojmë neshe mas neshe, në kena detyrë që çdo neshe që kena përpara më mundu me fitu, kaqë. Ku ishin pikat më të forta që pasur, që funksionin me mirë skuadra? Besoj, nuk dhe ti ishe i drejt për menë që emra, pas i gjithë lanin maksimumin me këtë rezultat. Po së dhe maksimumin, ashtë fështirë me fitu me rezultat thalë me gjdo skuadra, kështu që du me përgëzu gjithë, se po mundin e gjithëve as i gjithë nuk bëhet. Kështu që besoj shumë që nuk dhe të shosh me i do reportet sot, gjithë lanin maksimumin, gjithë bëhen më të mirë në mund shme. Profesor, duke qenë se keni lujtë edhe vetë sulmues Halili sot, që në i kader gola. Halili, po tjetër është, Halili është i sulmues shumë i mirë, unë rrëri dhe shpresoj që i qkojnë ma lartë shumë shpet, është një ndim shumë e madhe për skuadën tonë, në besoj se Halili ka një të ardhme të mirë për para. Kjo fitore sot për ba këti rivali direkt, hapme edhe me shumë horizontin për titull. As i zonë, ka që unë fjallin titull, zdo të përmeni as i herë, do të neshe mas neshe, do të luftojmë neshe mas neshe. Esenca kërësore e këti ekip është me që lujtarë në ekip parë, që besoj që ka fillu, këna fillu me që lujtarë në ekip parë, jo, këna fillu në, po kanë që vedin ata, dhe mëndaj rezultatet gjithmonë do t'jenë primarë, por një kur hinë fushë gjithmonë, për të ndërë me fitu, kanë kundër zdo kundër shtarë. Jo, mas javet, besojmë që të fitujmë neshe në rrasë, këkina, nuk mund më nëjë më gjatë. Ku luhet neshe rrasë? Internacionalin në Tiranë. Objektivit? Me fitu, po tjetër. Sukcesë? Faleminderit, faleminderit edhe juve, faleminderit.